një senzacion dhe rekord i cili tash më ka pushtuar botën. I ri unë nga Zvicra, Enis Recepi, i cili sa po ka mbushu 17 vjetë, ka rritu një sukses në sportin e bodybuildingut, duke ustolisur me titullin kampion botëror në këtë sport atraktiv dhe shumë të rëndë. Enis Recepi, i cili është me prardhjen nga Tetova dhe tash sa ko me prinderit e ti e tonë vitën tur të Zvicrës, në bodybuilding kret natural në kategorin e grup moshave të reja në Zvicrë, ës Sukses, kjo i cili ka mundësuar të paracitet në kampionatin botëror në Boston të shteteve të bashkuarat Amerikës, ku shikë qudin, e një strege e pikazën vendin e parë dhe kështu ka rritur suksesin më të matë në këtë sport duke u bërë i njohur anekën botës. Enisi, gjatë kontaktit të cilën e patëm sot, enkas për programin ton deklaroj. Ndjehet shumë e emotsionuar dhe se merita të më dha për gjithë atë që ka rritur në bodybuilding, kam familja e ti e ngusht dhe gjithë ata që kam punuar me Enisin. shtuar se gjithë kjo është arritur në kategorin e bodybuilding-u natural, pa proteine dhe hemikaliet të ndryshme. Qka të themi për fund, pos të lunë të Enis.